Kosova u trondit në gushtin e vjetëm, ku një 35-vjeçare e humbi jetën, pasi shkoi për të hequr dhëmbin në një klinik stomatologjike në Malishev. Ngjarja e cila shkoi të gjithë në 22 gushtin e 2023-s, ende nuk ka marrë ndonjë rrugë apo verdikt final. Vdekja e 35-vjeçares pas heqjes së dhëmbit në ordinancën doktorat, dyshohet të ketë ndodhur më një herë pasi është dhënë injeksioni nga stomatologu Javed Karaja. Hetimet e organeve të ndjekjes, rastin e cilësuan si trajtimi pa ndërgjegjshëm mjekësor, megjithse ende nuk ka një verdikt final, pasi rasti ende nuk ka nisur së gjykuari. Karaja qëndroi për muaj në paraburgim, derisa gjykata supreme vendosi pro lirimit të tij, me pretendimin se nuk ka rrezik të zhdukjes së fakteve. Por cila është e vërteta e rastit dhe çfarë bën institucionet përgjegjëse në lidhje me këtë situatë? Pavarësisht faktit që një grua humbi jetën nga ajo që po cilësohet trajtimi pa përgjegjshëm, Karaja vazhdon të figurojë si stomatolog i certifikuar nga Oda e Stomatologëve të Kosovës. Këta të fundit ja kanë konfirmuar Kiksit një gjë të tillë, ku në një përgjigje elektronike thanë që stomatologu Javed Karaja e ka licencën e punës deri me 26 mars të këtij viti, kjo pasi sipas tyre ata nuk kanë pranuar ndonjë njoftim se ndaj të njëjtit zhvillohet ndonjë procedurë penale. Në përputhje me nenin 23, paragrafët 2, 3, 4 dhe në nenin 19, paragrafi 7, të regulorës për regjistrimin, licensimin dhe rilicensimin e stomatologve, numër 3116, të datës 18 tetor 2023, doktor Karaja ka licencë të përkohshme të punës e të vlefshme deri më 26 mars 2024. Oda stomatologve të Kosovës nuk ka pranuar asnjë vendim nga inspektorati shëndetësor apo gjykata, e cila është duke zhvilluar procedurat penale për pezullimin e punës e tij. OSK-ja ka filluar procedurat etike ndaj doktor Karajës, të cilat në bazë të nenit 85 të ligjit për procedurat e përgjithshme administrative, kur organi publik që zhvillon procedurat has në një çështje, zgjidhja së cilës është parakusht për zgjidhjen e çështjes kryesore dhe e cila përbën një çështje juridike të pavarur, në vijim çështje paraprake, për zgjidhjen e së cilës është kompetente një gjykatë apo organ tjetër. Organi publik që zhvillon procedurën do të pezullojë çështjen kryesore, derisa çështja paraprake do të jetë vendosur dhe do të njoftoj palën për vendimin e pezullimit. Është pezulluar deri në vendosjen e gjykatës. Pas pranimit të vendimit, OSK-ja do të vazhdojë procedurat etike. Megjithatë, Oda i tha Kiksit se në të dhënat e tyre nuk figuron nëse ordinanca e Karajës ka licencë pune ose jo, pasi një gjë e tillë bie mbi jurisdiksionin e Ministrisë së Shëndetësisë. Ju njoftojmë se Oda stomatologëve të Kosovës nuk posedon më të dhëna se ordinanca stomatologjike në fjalë ka licencë për ofrimin e shërbimeve stomatologjike. Kjo është kompetenca e Ministrisë së Shëndetësisë, divizioni për licencimin dhe akreditimin e institucioneve private shëndetësore. Detyrat e shtëpisë duket i ketë bërë Ministria e Shëndetësisë, e cila ka bërë të ditur se ka revokuar licencën e ambulancës stomatologjike Flori, duke theksuar se bordi ka vlerësuar se nuk është i nevojshëm edhe revokimi i licencës për institucionin shëndetësor doktorat. Sa i përket rastit të vdekjes së Leonora Shalës në gusht të vitit 2023, bazuar në raportin e Inspektoratit Shëndetësor, është revokuar licenca e institucionit shëndetësor ambulancë stomatologjisë Flori, ndërsa sa i përket institucionit shëndetësor doktorat me themelues zonjën Hanife Karaja, bordi për licencim të institucioneve private nuk ka raport që obligon të marrë veprime. Institucioni shëndetësor doktorat është licencuar si ambulancë specialistike e ginekologjisë dhe ofron shërbime ginekologjike me profesionist shëndetësor. Hanife Karaja është vetëm pronare institucionit, nuk është domosdoshme që themeluesi i institucionit të jetë profesionist shëndetësor, ndërsa ofruesit e shërbimeve shëndetësore. Ani pse thua se licenca e ordinancës i është revokuar, Karaja e ka regjistruar atë në Agjencinë e Regjistrimit të Bizneseve me 5 janar të këtij viti.